Po pse nuk u lutë kur për me ta kthyr shikimin? Nuk u luta sepse është edhe një ajet kuranor ku Allahu ka premtuar se kujt ja ka marrë dy dashurat e, sepse syri është një prej organeve më të ndërlikume dhe më të dashura për Allahun. Ka premtuar që në xhenet Allahu do të na kompenzojë me kanë, do të thotë shtëpi. Edhe besimi jam është shumë i fortë, sepse na gjithë e dim kushdo që nuk e beson jetën pas vdekjes. Është diçka reale që gjithë njerëzimi ka vdekë, edhe na pret një botë tjetër, një jetë tjetër.